bota do të përbalet me një recesion në vitin 2023. Si pas qëndrës për kërkime ekonomike dhe biznesi, kostot më të lartat huamarjes që synojnë trajtimin e inflacionit shkaktojnë kaktojnë të kurjet e një numri ekonomish. Ekonomia globale të i kaloj 100 trilion dolar për her të parë në vitin 2022, për do të ngecë në vitin 2023, pasi politikë bërësit vazhdojnë luftën e tyre kundër të në rritje. Raporti thekson se ekonomia botërore do të përbalet me një recesion në vitin arshëm si rezultati rritjes të normave të interesit në përgjishet inflacionit më të lartë. Raport i shtoj se beteja kundër inflacionit nuk është fituar ende dhe se koste e ullës inflacionit në nivele më të rehatshme është një perspektiv me dobo të rritjes për vite në vijim. Këto të dhona janë më pesimiste se pra e fundit nga fondi monetar në dërkomtar. Kë institucion pra në të torë se më shumë se një tret e treta ekonomisë botërore do të kure dhe ka shansë 25% që përbëbëja globale do të rritet me më pak se 2% në vitin 2023 të cilën e përcakton si një recesion global. Me gjitha të dirë në vitin 2037, prodhimi brëndë shumë bruto botror dhe dyfyshojë, ndërsa ekonomi në zhvillim do të rinë ato më të pasurat. Ndryshimi e kulibri të fuqis do të bëjë që rajoni azis lindore dhe pajsorit përbëjnë në binjet të tretën e prodhimit global dirë në vitin 2037, ndërsa pjese Europës të kurat në më pak se një të pestën. Qëndra për kërkime ekonomike dhe biznesi, mërë të dhënat të saj në bazë nga perspektive ekonomike botrore e dhe përdor një model të bronqën për të parashikua rritja, inflacionin dhe kursin e këmbimit. Kina tani nuk është e vendosur të kapërcesht edhe bashkurat Amerikës si ekonomia më e madhe në bol djerë në vitin 2036, është vjetë më vonë se sa pritej. India do të bëjt ekonomia e tret me 10 trilion dolar në vitin 2035 dhe treta më e madhe në bol djerë në vitin 2032. Mretëri e bashkuar do të nbetet ekonomia e gjash më e madhe në bol dhe Franca e shtata gjatë 15 viteve të ardhshme. Ekonomit në zhvillim e burime natyrore do të registroj një rritje të konsideruashme pasi lëndë të fosile lua një rol të rëndësishm në kalimin e energjisë rinovueshme.